Is een hüb men je reze dili eisen pietri leisen hili. Po buin dert pronihald vieta eisen hili matchen pieter. Se shipnia ost rudhe vogel per shiptar cajgogel. Nej se thon e mos ta zgjasim, zbresim, por shipnien ta masim, morën të shajtit një lam shnashe dhe nisen matin preves tashi, po sa mretën e qaf peja dhe lam shukish mej. Edhe nej se mos me zgjat që shme matë shipnien e ngrat, sepse lam që është imbarum, vërt s'kaloj drejt si malkum, ja prejn kryt, likurën ja kanë rru dhe bojnë një drell me lesh djali. Prej që është matë me drell djali, asë një punë s'na shkon për smori, se çdo punë që e nismi tret, par që e prishmi jemi ne. Tash një fjallë, sy me sy, kombit mbar me athondeshta, se ma fështiri të bët dy të rështjeptar, se sa që e të bët një thes me pleshta.